أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimet dhe lavdërimet tona qofshin për Allahun krijuesin fuqiplot, salavatet tona qofshin për Muhamedin alayhis salam, për familjen e tij të ndershme, për shokët e tij besnik dhe për gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E lutim Allahun krijuesin absolut që edhe neve të na bëj pjesë e këtij grupi dhe vdekja të na gjejë të palëkundur nga kjo rrugë. Tema për cilën sot do të flasim është një temë më specifike, është një temë më e veçantë, është një temë më e dhëmshme, më e prekshme, e cila mund të na atakojë secilin prej neve, qoftë në mënyrë direkte, qoftë në mënyrë indirekte. Do të flasim me rekomandimin e Muftiut të Kosovës, Naim Efendi Ternava, për narkomaninë, për drogën dhe përdorimin e saj, masën e saj të përhapur në shoqëri dhe për mënyrën qysh na kemi me mujt me trajtu dhe me dhanë një kontribut që kjo dukuri shkatruese, devijuese të largohet edhe të shpëtohet rinia, familja jonë dhe vendi jonë prej saj. Narkomania është njëra prej dukurive më shkatruese, më devijuese, më vdekjeprurse, të cilën nuk njeh historia njerëzore diçka më të keqe se sa konsumimi i narkotikëve dhe i drogave. Konsiderohen luftrat, ato që bëjnë shkatrime ashtë mëdha të njerëzve dhe gjanave materiale që bëhen me vedijen e njeriut, mirë po me njëherë pas kësaj rënditet përdorimi i narkotikëve dhe konsumimi tyre prej fëmijëve, prej të rinisë dhe prej njerëzve në përgjithësi. Përkundër përpjekjeve, jo të pakta të gjithë mekanizmave adekuat që të merren me luftimin e kësaj dukurie dhe me shërimin e kurimin e atyre që merren me këtë dukuri devijante, rezultatet thuajse janë minimale në krahasim me përhapjen dhe dëmet që përshkakton kjo smundje vdekjepruese që ka plu rinin ton pa dallim moshe, vendi, kohë, hapësire, domethënë është e keqe globale e cila na kërcënon çdo ditë edhe neve. Arsyeja pse këto rezultate nuk janë të frytshme, nuk janë ato që kemi dëshirë secili prej neve të shohim, është ndoshta edhe mënyra e trajtimit të kësaj dukurie. Organet kompetente që merren dhe kanë përgjegjësi të merren me narkomaninë dhe me ata që përdorin mjete narkotike, këtë smundje po e cilësojnë vetëm, këtë dukuri po e cilësojnë vetëm si problem psiqik dhe fizik të njerëzve, duke e lanë anash elementin shpirtëror, elementin fetar e që është përcaktuesi kryesor i fatit edhe i veçorive edhe i karakterit edhe personalitetit të njerëzve në përgjithësi. Duke filluar nga kjo, kemi vendosur që t'japim një kontribut në rrafshin fetar me mësimet fetare për këtë dukuri kaq shkatruese. Fillimisht do të flasim për normën në të cilën Allahu fuqiplot e ka kategorizu drogën dhe narkomaninë dhe gjithçka që i bën dëm mendjes dhe trupit tonë. Allahu fuqiplot në një ajet kuranor ka thënë: Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladhina amanu innamal hamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. O ju që keni besuar, na drejtohet Allahu fuqiplot në këtë ajet kuranor. Me të vërtet, vera, bigjozi, alkoholi dhe hedhja e shigjetës për fallë janë vepra të ndyta të shejtanit, prandaj largohuni prej tyre në mënyrë që të jeni të shpëtuar. Nëse themi droga, si drogë nuk është përmendur në Kur'an, mirë po janë përmendur cilësitë cilat në vete i përmban droga dhe gjitha substancat narkotike të cilat hyjnë tek lëndë dehse. Dehse për faktin se këto dehin mendjen e secilit njeri. Bëjnë të pa funksion dhuntin më të madhe që ne kemi në trupin tonë. Mendja është ajo e cila neve na dallon nga shtazet dhe nga krijesat e tjera. E kjo është pasuria më e madhe që ne bartim me vete. E këtë duhet ta ruajmë dhe të kujdesemi në masën më të madhe të mundshme e jo të merremi edhe me shkatrimin e saj. Pastaj kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili në një hadith na porosit duke na thënë: Kullun muskirin haramun. Çdo lëndë dehse është haram. Mirë po, për kënd është haram kjo dukuri nëse përdoret?
Nëse përdoret vetëm për ata që e konsumojnë apo për gjitha kategoritë. Islami ka pa rregull të veçantë, dënim të veçantë për gjitha ata që përfshihen në tregun e drogës, në konsumimin e drogës, për ata që e mbjellin, ata që e kultivojnë, ata që e shesin, ata që e blenë, ata që tregtojnë dhe përfitojnë prej saj. Domethënë gjithë ata që marrin pjesë në këtë zinxhirin e zhvillimit dhe kultivimit të drogës, të gjithë këta e kanë të ndaluar me mësime fetare që të merren dhe të përfitojnë prej tyre, sepse secili duhet të ketë parasysh që dëshiron me mbjell një drogë, një hashash ose një diçka të ngjashme, se po mbjell diçka me cilën do ta vret dikën të ardhmen. Nuk përjashtohet mundësia që vrasës të jenë edhe fëmija e tij nesër, vëllezërit, motrat e tij dhe familjarët e tij. Për ata dukuria e drogës edhe konsumimit tyre është biznes që sjell shumë fitim. Ndoshta është prej veprimtarive më fitimprurse që njerëzit në mënyrën më të shpejtë të mundshme arrin të bëhen milioner dhe të arrin të kenë shumat më dha të parash në duart e tyre. Mirë po, kjo metodë përderisa e dëmton dikë tjetër, Allahu fuqi plot na i ka ndaluar dhe na ka ndaluar rreptësisht që ne të merremi me to. Do të flasim në pika të shkurtra, do të flasim edhe pak për atë se kush e konsumon drogën. Hulumtimet dhe statistikat e ndryshme cilat nxjerrin institutet e ndryshme flasin se drogën e konsumojnë pjesa dërmuese rinia. Duke filluar prej moshës ndoshta 11, 12, 13 vjet, për me vazhdu deri në moshën 35 vjeçare. Kjo është mosha më e ndihshme, është sidomos pastaj prej moshës 21 vjeç e larg, është kurrizi i shoqërisë. Edhe nëse ne ende vetë në këtë moshë ka ra grackë e përdorimit të narkotikëve, ai në këtë mënyrë do të vazhdoj të jetën, do të jetë një person i smut për shoqërinë e vet, i padobishëm për shoqërinë, për familjen, për fëmijën e vet, për veten e vet, edhe për veten e vet. Drogan e konsumojnë gjithë njerëzit, pavarësisht çfarë race kanë, çfarë ngjyre kanë, çfarë feje kanë. Nëse elementi fetar nuk është i inkuadruar tek personaliteti i tyre, sepse çdo fe ndalon diçka që është e dëmshme për shëndetin e individit. Edhe fetë e tjera e konsiderojnë të ndalume. Mirë po, në mënyrë të rrept, qëndrim të rrept dhe shumë konkret për këtë ka dhënë Islami, i cili nëse aplikohet në mesin e njerëzve, do të ketë sukses në parandalimin e kësaj dukurie dhe në shërimin e kurimin e aty në rasteve cilat janë të involvuara në këto dukuri shkatruese. Shkaqet e përhapjes së kësaj dukurie, do të numërojmë disa prej tyre. Fillimisht do të përmendim shkakun ashtu më kryesor, të cilin na jep ta kuptojmë rrëfimi i shumë narkomanëve, cilët kur tregojnë se kush i ka shtyr deri tek narkomania, 99% e tyre thonë që shoqënia. Asnjë gati nuk thotë që më ka çu mu baba edhe nana, më kanë shtyr me përdor drogë, sepse edhe nëse prindi është ai që konsumon drogë, e din se është të bani punë të keqe dhe nuk ka dëshirë që fëmija i vetë me kanë edhe i njëjtë me prindin e vetë me konsumu drogën. Mirë po, shoqëria e keqe. Tash, në këtë pikë, masi përbëmja jonë është prej gjinisë femërore. Ne si nëna, si motra, në familje nështë e kemi rolin kryesor në edukimin e fëmijëve tonë. Secila prej neve duhet të ketë parasysh sjelljen, veprimet e çdo fëmijëve tonë. Se me këm po shoqërohet, me kë po rre, sa po vanohet derisa kthehet në shtëpi, sa mjete financiare japëm, sa raport na jap ai fëmijëve se ku i ka shpenzuar gjithë ato mjete financiare, domethënë duhet ta zgjedhim në veçantë shoqërinë e fëmijëve tonë. Pejgamberi alayhis salam na ka porositur që edukimi i fëmijëve të fillon 20 vjet para lindjes tonë, domethënë që ne jemi të edukuar. Mirëpo puna që na duhet me bëj me fëmijët dhe me ata që janë në përgjithësinë tonë është shumë e madhe, sepse fëmia është amanet në dorën tonë, amanet që ne do ta gdhendëm personalitetin e tyre dhe ne do të kujdesemi ose do t'i çojmë ata drejt shkatrimit. E çdo prind ka për obligim të kujdeset për shoqërinë e fëmisë së vet. Nëse një fëmijë insiston të ketë një ex shoqëri, një shoqëri ndoshta të keqe dhe nuk i dëgjon prindë vet për atë rast, nuk i dëgjon se mendon që ata po ja dojnë të keqen,
atëra insiston me çdo kusht shkon pas tyre dhe të merr mësimet e tyre, mirë po me kohë do ta kuptoj se askush në këtë botë më shumë se prindi nuk ja do të mirën fëmijës vet. Pejgamberi alayhis salam në një hadith thot njeriu vlerësohet sipas moralit të mikut të tij. Andaj kujdes kë po e zë për mek. Ne nuk mund ta jetojmë jetën asnjë në mënyrë individuale vet, pa qenë të rrethuar edhe prej shoqërisë tonë, prej shoqërisë të shkollës, shoqërisë të punës, shoqërisë të lagjës. Andaj duhet kemi kujdes që nëse jemi në mesin e një shoqërie të keqe, pa dashur me ofendu profesionin e farkatarit, mirë po në këtë rast mirët një shembull, personi që e ka një shoqëri të mirë është si ai person që shkon në një dyqan parfumerie dhe aty ose jep ai dyqanit diçka dhurat, ose nëse rrin për kohë gjatë, erën e parfumit e merr kur del. Çështë gjasën personi që e ka një shoqëri të mirë, domethënë merr vlera të mira prej asaj shoqërie në cilën është në ta. Mirë po në anën e kundërt, nëse jemi në shoqëri të keqe, merret shembulli i atij farkatarit që nëse shkon te ai ose do të diqen rrobat, ose asgjë më shumë nëse nuk merr, do të me vete kemi marrë një aromë të punës që është bërë aty, që për nuhatjen e njerit nuk është aromë shumë e preferuar. E njëjtë në këtë mënyrë personat që kanë shoqëri të keqe marrin cilësitë e këqija prej shoqërisë. Andaj do të kemi kujdes në mënyrë të veçantë se me kë shoqërohemi ne dhe me kë lejojmë shoqërimin e fëmijëve tanë. Arsye tjetër, shkak tjetër i përhapjes së kësaj dukurive është shturja brenda familjeve tona. Familja është foleja më e ngrohtë, cilën secili prej neve e ka dhe duhet ta ndërtojë, dhe shpresa e vetme që njeri ka mbështetjen edhe rahatin familjen e vet. Mirë po nëse familjet e tona janë shkatru, janë degradu, janë rënu me një mënyrë, çfarë presim që prej asaj familje del një fëmijë i edukuar ose një fëmijë që nuk ka me i bë dëm dikujt tjetër. Në këtë rast bëhet një anashkalim e edukimit të fëmijëve. Shumë prind janë dhënën se në këtë botën e materializmit janë dhënën vetëm as ndërtimit të kapitalit financiar për familjen e tyre. Ju intereson që veç të kenë paret mjaftueshme dhe mendojnë se kështu do të arrijnë të gjitha nevojat të plotësojnë dhe të gjitha dëshirat e fëmijëve. Madje fëmijëve ju blejnë telefonat mençur, lodrat mençura, edhe mendojnë se po ja plotësojnë boshllëkun që një fëmijë ka nevojë për to. Në fakt, fëmia ka nevojë për diçka që ka zemër, për diçka që i ofron dashuri, ngrohtësi, këshill, edhe i rën afër non-stop. E jo për telefona dhe për teknologji, për të cilat çdo fëmijë ka me pas kohë dhe ka me marrë ato në të ardhmen e vet. Mos përkushtimi i prindve është shumë i ndihshëm në raport me fëmijët e vet. Në ajet kuranor Allahu që plot na thotë oj që keni besuar, ruajeni veten tuaj dhe familjen tuaj prej zjarrit të xhenemit, lënë djegëse e të cilët janë trupat e njerëzve. Vazhdon ajeti, mirë po kjo pjesë neve po na intereson. Po na intereson që me marr një mesazh të rëndësishëm që mos të thomë në nesër unë nuk mirna me djalin tim, është i lirë, i ka drejtat e veta. Jo, unë kam dhënë llogari ditën e gjykimit nëse unë nuk mirna me edukimin e fëmisë tim. Kemi hadithën e tjetër të pejgamberit alayhis salam i cili thotë, secili prej jush është bari për kopën e vet. Domethënë, secili prej neve duhet të kujdeset për tufën, për familjen e vet, sepse jemi përgjegjës për ta në këtë dynjë, edhe nëse familjarët e tonë, fëmijët e tonë zhyten në dukuri negative, në dukuri shkatruese, askush më shumë se ne nuk kam i vujt ato pasoja të veprimeve gabim të fëmijëve tanë dhe të familjarëve tanë. Andaj duhet kemi parasysh që të mos vim në këtë nivel, të mos bëjmë gabime me cilat fëmijët tonë do të jenë të zhytur dhe do të shkatërrohet rinia dhe jeta e tyre në të ardhmen. Një sahab e përmend një metodë shumë efikase se si të punojmë ne me fëmijët e tanë. Thotë, 7 vitet e para ti duhet përkushtohesh në lojë ndaj me fëmijët e tu. 7 vjet e dyta, që përfshin moshën 7 deri në 14 vjet, ti duhet të jesh mësuesi i fëmisë. Ndërsa 7 vjet pasus, ti duhet të jesh shoku i atij fëmisë. Shoku ose shoqja, në këtë rast jemi shoqe për fëmijët e tanë. Kjo na jep të kuptojmë se për një periudhë, ne deri në 21 vjet,
Fëmijë si ndërtohet një personalitet. Edhe ne jemi ata që ndërtojmë qatë personalitet. Ne jemi bashkë ndërtues të personalitetit fëmijëve tanë, edhe ndikojmë që ta njohim fëmijën tanë për nga brenda, edhe nëse nesër vjen dikush edhe thotë fëmija yt e ka bërë që të keq ose që ta, ti e njeh fëmijën tanë edhe thu jo, s'ka mundësi që fëmija jam. E din kufinin deri ku një fëmija yt mundet me bë keq edhe deri ku mundet me bë mirë. Ndërsa nëse ndodh e kundërta, nëse prind nuk miren me fëmijën e vet, ja na shkalojnë, i lanë anash dhe nuk e kanë për dert edukatën e tyre dhe formimin e personalitetit që ndryshëm të atyne, atëherë ata fëmijë kanë më shëndru me një mënyrë edhe bare familjes, armiq të familjes, edhe kanë me degradu njëtën e vetë dhe nuk kanë me pas rezultate dhe suksese njëtën e vetë. Duke folë për familjen, do t'jep një mesazh që pavarësisht gjendjes mes bashkëshortëve, mes antarëve të familjes, fëmija do të ketë tretmanin e veçantë prej secilit prej neve dhe antarët e familjes secili do të ketë tretman të veçantë prej përgjegjësve të familjes. E mos t'i lëmë fëmijët e tanë që t'jenë kafshate lehtë për grabiqartë, vdekjeprës, cilët vazhdimisht sillen vërdall fëmijëve tanë edhe jetës tanë. E nëse ne vazhdimisht jemi afër tyre, ofrojmë ngrohtësi dhe dashuri për ta, nuk kemi me lanë hapësirë që fëmija jonë me gjetë ngushëllim të dikush tjetër për probleme, dertet edhe hallet që ai mundet me pas në vetveten e vet. Arsye tjetër prej shkaqeve të përhapjes së këtyre dukurive janë mosnjohja e pasojave që vijnë prej përdorimit të narkotikëve. Shumë nana dhe shumë njerëz thonë, për drogë, po shumë interesant ajo punë se s'na ndodh neve kjo. Jo, kjo mundet me na ndodh secilit prej neve. Këta mujna me pas na në shtëpi të antarët e familjes tonë, po ndoshta nuk e dina. Nesër ndoshta fëmija jonë shkon me një shoqëni të keqe dhe ka me kanë qaj që ka me kanë pjesë e qati grupi. Andaj në moment që ne e shohim një element që fëmija jo nuk është në rregull që shka qenë më herët, ose një antar i familjes në këtë rast, po atakona shumë në raport me prind fëmijë, mirë po edhe me antarët e tjerë të familjes, duhet të kemi parasysh dhe të hulumtojmë arsyet pse ata fëmijë, pse ata njerëz po i detyron, cilat janë shkaqet që po detyrojnë të jenë më ndrysh në krahasim me kohën sa kanë qenë më herët. Për shembull, shumë fëmijë ndrojnë shoqërinë shumë shpesh, ose kanë për kohë gjatë një shoqëri dhe mas një kohë e lanë anash komplet atë shoqëri dhe merren me një shoqëri të re. Edhe menojnë tash që kjo shoqënia e vjetër interesohet për ta dhe shkojnë tek familjet, tek si raste kemi ne të shumta, shkojnë tek familjet edhe i tregojnë babës edhe nanës që kujdes fëmia jote është të shoqëruar me dikon që nuk është në rrugën e mirë. E prindi i mirë e falenderon atë person edhe e merr për bazë fjalën e tij. Ndërsa prindi që mendon që fëmia i vet është mirë dhe mendon që dikush po ja ka inati me këtë fjalë, e kritikon atë person që shkon me këshillu për fëmijën e vet dhe nuk e merr për bazë mirë, po me kohë e kupton gabimin që e ka bërë dhe është mirë që të marrëm këshilla për njëri tjetrit edhe të marrëm çdo fjalë që na vjen si diçka që duhet seriozisht të mirëm dhe të trajtojmë ata. Pasojat e këtyne dukurive negative janë tepër të mëdha për të cilat do të flasim pastaj. Element tjetër është dobësimi i motiveve fetare. Këta njerëzit që merren me drogë, me alkool, me prostitucione, me gjithçka tjetër, arsye që i çojnë deri atje është mas pari mosnjohja e realitetit jetës tonë. Allahu që plot në ajet kuranor ka thënë nuk i kam krijuar gjën dhe njerëzit për kur gjë tjetër veç se të më adhurojnë mua. E nëse na nuk jemi prej atyre që e adhurojmë Allahun, nuk e dim pse në këtë jetë jemi kriju, pse jetojmë dhe pse jemi ardhur në këtë botë, atëherë normal që kur s'ke rrugë qartë, kime humb edhe kime kanë kafshate secilit që dënd ka përdi në rrugë. Mirë por nëse personi e ka fillimisht frikën e Zotit, e ka besën e Zotit, edhe nuk bën veprime me cilat do ta dëmtoj askën tjetër, as veten e vet, kjo është një garancë që ai person do ta fitojë edhe dynjan edhe ahiretin. Mirë por nëse ndodhe kundërta, njerëzit nuk interesohen për fe, nuk i mbështeten Allahut për gjitha sfidat që i kemi në jetë. Ne jemi njerëz dhe për çdo ditë provohemi me gjëra të ndryshme në jetën tonë. Tash nëse ne nuk i mbështetemi Allahut, shkojnë edhe mbështetemi dikon tjetër. Njerëzit mbështeten me një gotë verë për një mërzi që kanë në vetveten e vet, mbështeten te droga, që është një përjetim, një kënaqësi shumë e shkurt, edhe e cila nuk ka me zgjat për gjithmonë.
edhe kur të kthillen prej asaj gjendje, prap kthehen në realitetin e hidhur, madje në realitetin edhe më të hidhur se që kanë hi më herët në botën e drogës edhe të narkotikëve. Faktor tjetër është papunësia e trinjeve. Papunësia e trinjeve është njëna prej brengave që neve na vjen edhe kena përballë shumë jetën tonë. Vazhdimisht shohim trit që nuk janë të punësuar, janë në fazë depresioni, janë të demoralizuar, janë pesimist për jetën, edhe ata përderisa nuk kanë një program të organizuar ditës edhe tjetës vet, kanë kohë të mjaftueshme masanej me ranë shoqëni të keqe, me bë veprime të këqija, të cilat kanë me bë dëm edhe vetes vet, mirë po edhe shoqërisë në përgjithësi. Faktor tjetër është pasuria, luksi dhe shfrenimi. Në këtë kategori i kisha kategorizuar do njerëz të veçantë. Në këtë rast, në këtë kategori hinë këngëtarët, yjet e sportit, yjet e politikës, muzikës, e sene që rinia joni ka për model në jetën e vetë. Kur gjatë turp nuk e konsiderojnë nëse del një x këngëtarë dhe thotë unë konsumoj narkotik. Ata e marrin për model fëmija tonë. E tash, ai që është për model pasohet në jetën e fëmijëve, se ata dhe veshje ndojnë me përshtatë si qaj person që e kanë për model. E fatkeqësisht, ku ju japet hapësirë këtyne kaq shumë, ju japet hapësirë në mediat, edhe në rrjetet sociale kanë pjesën më të madhe, janë pjesa më e klikume prej gjithë neve, qëto dukuri kaq shkatruese, cilat na i proklamojnë edhe na i paraqesin si modë, si avancim, si përparim, personat më ndikim shoqëri. Shumë prind do të kemë parasysh që besimin ta ndërtojnë tek fëmijët e vet gradualisht, që e përmendëm më herët periudhën nga 1 deri në 21 vjeç, e të mos kenë besim 100% tek fëmijët e tyre, sepse kjo i jep një favorizim fëmijës dhe mendon që gjithmonë fëmija ka të drejtë edhe nuk e pranon mendimin e askujt në mënyrë tjetër. Pasojat e narkotikëve, pasojat i kemi ndonë në tri rrafshe. Pasojat shëndetësore, ai që konsumon narkotik konsiderohet si kriminali më i madh, fillimisht ndaj vetvetes, më pas ndaj njerëzve të tjerë. Hasan el Basriu, një dietar i njohur islam, ka thonë, nëse në një treg ishin shit mend e njerëzve, ato është dashur më pagu mas shtrejti që njerëzit me i posedu në jetën e vet. Mirë po ka thonë është interesant çysh njerëzit shpenzojnë kaq shumë për me shkatërru mendjen e vet. Domethënë se droga është diçka që nuk është e lirë. Mirë po edhe pse është çaq që shtrejt, njerëzit janë gjendje krejt pasurinë e vet, me dhanë edhe me shkatërru mendjen e vet. Krahas kësaj na me bë mendjen të pa aftë për me kry veprimin për cilën Allahu që plotë ka kriju dhe ne ka dhënë mendjen. Studiuesit e fushës së narkomanisë dhe mjekësisë numërojnë diku 124 smundje, cilat burojnë prej përdorimit të narkotikëve. Dami i narkotikëve shihet në aspektin shëndetësor si në anën fizike, ashtu edhe anën psiqike. Anën psiqike përmenëm humbjen e mendjes, e anën fizike trupi njerëzve ndryshon, deformohet, dobësohet, derisa me një masë edhe vjen deri te shkatërrimi edhe plakja para kohë, edhe në moment nëse krahason një fotografi të dikujt më herët edhe mas një kohë që ka përdorur narkotik, të vjen për më u trishtun çfarë gjendje njëri e ka pru veten e vet me vullnetin e vet. Pasojat shoqërore janë të mëdha shumë e këto i vujna krejtna. Secili person që konsumon narkotik, ai është person i rrezikshëm për shoqërinë e vet. Se secili tash është i kërcënuar që ai me hy në atë vallën që e hedh ai, në atë botën që është ai, në botën e narkotikëve. Edhe tash çdo persona për me arrit dozën e vet të nevojshme për me marr, nëse krijojnë varësi, atëherë ata janë gjendje me vjedh, me vra, me bë gjithçka që nuk njohin tashmë arsye për me arrit qëllimin e vet, në jetën e vet, që me marr veç një dozë të narkotikëve dhe me konsumu ata. E përderisa njeriu është në ndikimin e drogave, atëherë ai nuk e din veprimin e vet se çka është të bë. Në këtë rrafsh jemi obligativ edhe përgjegjës gjithë ne që të merremi me kurimin e kësaj smundje. Përmendet një hadith të pejgamberit alayhis salam që ka thënë ata shembulli atyre që
e përdorin një dukuri negative dhe atyre që nuk e ndalojnë dukuri negative, është si shembulli një grupit njerëzve që kanë hedhë shart edhe thonë që unë kam e najt një grup kam e najt në anije pjesën e poshtme, një grup kam e najt në anije pjesën e sipërme. Ata që shkojnë pjesën e poshtme për me marrë ujë, gjithmonë do të me dalë në pjesën e sipërme. Edhe një ditë, një person një pjesës poshtme të anijes thotë, mos t'i bëjmë të lashe personat e katit dytë të anijes, po e qelim një pjesë këtë të anija edhe marrëm ujë. E nëse këta që janë lartë e kishin lanë këtë veprim, atëherë këta krejt ishin zhyt edhe ishin mbyt gjithë ndetje. Kjo i gjason atyre që kanë qenë narkotik më herët ose kanë marrë substanca narkotike, edhe neve edhe krejt njerëzve që këtë keqe me nalë, këtë keqe me largu prej shoqënisë tonë edhe prej njerëzve edhe familjarëve tonë, sepse e keqe e saj nuk ka me i ra veç atyne, mirë po ka me na ra edhe se cilit prej neve. Pasojat fetare janë pasojat më të rrezikshme që njerit mujnë me ndodhë, përveç normal shëndetësorëve dhe shoqërorëve. Pasojat fetare janë se një person që është i zhytur në narkomani, fillimisht besimin nuk e ka në rregull, besimin në raport me Zotin. Masanej e shpin kjo me shku drejt mëkateve tjera, bigjozi, alkooli, vrasja, prishja raporteve familjare, edhe që është më e rëndësishmja, humbja edhe e dynjas edhe e ahiretit. Kjo është ma e keqja, ma e madhe që mënet me ndodhë një personi që është narkoman. Pse kjo dukuri nuk ka asë një emën tjetër, veç se dukuri vdekje pruse. Është dukuri që për çdo ditë njërin e çon drejt vdekjes, nëse nuk kurohet, largohet ai person prej kësaj dukurie. E na nuk dëshirojmë dhe nuk do të lëmë që njerëzit bëhen vrasës e shkatrues vetvetes vet. Parandalimi më i mirë e kësaj dukurie është që kjo mënyrë që na sot e kemi bë, njoftimi njerëzve për këtë dukuri shumë deviante, shumë shkatruese, punimi na si njerëz brenda familjes tonë duhet t'i vëzhgojmë njerëzit e familjes tonë për financat, për sjelljet, për shoqërinë, për veprimet e tyre jo normale, jo të rregullta. Nëse një nanë ose një babë japin fëmijës vet parë të mjaftueshme dhe nuk i kërkojnë raport se ka shpenzuar çato të holla, dije që ti si prind nuk po interesohesh që çaj fëmijë babaki çato i ka çuar në drogë ose në diçka cila veç për çdo ditë më shumë ka me ngreh ka vetja dhe ka me çu drejt shkatrimit. Për ata do të na si nana me pas rolin kryesor në edukimin e fëmijëve dhe në kujdesin e fëmijëve tanë në karshi krejt këtyre dukurive cilat e kërcënojnë shoqërinë tonë. Ana tjetër është frika ndaj Allahut fuqiplot. Mënyra më e mirë që na mujna me largu si vetëm po dhe shoqërinë është mbjellja e dashnisë edhe e frikës ndaj Allahut fuqiplot. Allahu fuqiplot na don dhe ka fuqi që çdo çështje tonën me zgjedh sa i ka fuqi mbi gjithçka. Mirë po në anën tjetër, Allahu fuqiplot hidhrohet me neve kur na shkojna dhe gjejna ngushëllim ose gjejna me një mënyrë të gabume, kërkojna zgjidhje për punët tona, të cilat dertit edhe hallet që janë sprova të dunjase për cilat Allahu fuqiplot ka me na sprovu me pa kush prej neve është më vepër mirë, kush prej neve është më sabërli, e nëse ne shkojna gjejna mënyrën më të keqe të mundshme që e kena për para vetës për me pasu, atëherë kjo është gabimi më i madh që mënet me bën një person dhe këta e bën ai që nuk e ka frikën e Zotit, sepse ai që e ka frikën e Zotit nuk e dëmton veten e vet e as kënd tjetër, po e ruan veten e vet, se hadithi i pejgamberit alayhis salam thotë më i miri prej njerëzve është ai që është më i dobishëm ndaj të tjerëve. Ne fillimisht do të jemi dobishëm për vete, pastaj edhe për njerëzit e tjerë. Nuk duhet dorëzohemi përballë të keqes. Kjo është një keqe shumë e madhe që e ka kapluar rinin tonë. E na nuk do të me na i dur kryq. Na do të me punu, na të ditë që me u largu ky ves i keq prej shoqënisë tonë, prej familjeve tona, edhe mos me kanë të kërcënuar vazhdimisht që kur fëmia jam po bjen çat ndikim, vllaja jam, motra jam ose dikush i familjes teme dhe shoqënisë teme po bjen në çat ndikim të konsumimit të drogave. Ta këshillojmë njëri tjetrin për largim nga e keqja edhe udhëzim të mirë. Njerëzit duhet ta marrin këshillën prej njëri tjetrit si gjën më të shtrejtë që ja jep dikush njëri tjetrit.
E jo ta marrin me urrejtje, me xhelozi se kënë se nuk ma donë të miren edhe po më thatë në këtë mënyrë. Këshilla ndaj njëri tjetrit është shumë e rëndësishme. E lusim Allahun fuqiplot që këtë të bëjmë ta shërbej për të mirën e gjithë neve, këtë të bëjmë të jetë mësim për gjithë ato nana, motra, familjarët tonë që të përdorin në mënyrë të veçantë për edukimin e fëmijëve tyre dhe ruajtjen e tyre prej këtyre dukurive shkatruese. Allahu na ruajt, Allahu na mëshiroft, Allahu i shpërbleft secilës prej juve, Allahu ja lehtësoft secilës familje që në mesin e vet ka narkoman. Inshallah don Allahu të gjithë largohen prej kësaj dukurie, kuptojnë rrezikun e saj edhe nuk ofrohen drejt saj. Alhamdulillahi rabbil alamin.